Shëndetje nxënës të dashur. Sot do ta mësojmë një simpsimore të drejtat e njeriut dhe llojet e të drejtave. I hapim librin faqe 50. Me ju sot është arsimtarja Lëndës Afërdita Fazliu. Çfarë do të mësoni? Historikun e të drejtave dhe lirive të njeriut, disa nga të drejtat dhe liritë e njeriut, burimin e të drejtave dhe lirive të njeriut, mënyrën e mbrojtjes së të drejtave të njeriut, pjesëmarrja në një shoqëri demokratike, kuptimin e të drejtave individuale të njeriut, të drejtat qytetare dhe ekonomike, të drejtat sociale, ekonomike dhe të brezit të tretë. Fjalë kyçe, dokument ndërkombëtar, deklaratë universale, konvent, pakt, të drejtat individuale, të drejtat qytetare, të drejtat politike, të drejtat sociale, të drejtat ekonomike dhe të drejtat e brezit të tretë. Të drejtat e njeriut i kanë rënjët e veta qite fillesat e jetës njerëzore, kur njeriu i lash luftonte për të pasur një jetë më të mirë. Ideja për të njohur dhe për të mbrojtur të drejtat e njeriut është shumë e vjetër, ndaj shumë kohë më para janë ndërmarrë lëvizje të mëdha, madje edhe veprime luftarake. Dokumentet e para për të drejtat e njeriut. Pra, dokumenti i parë është 1215, Karta e Madhe e Lirive, Carta Magnum Libertatum. Në vitin 1789, në Francë, është deklarata e të drejtave të njeriut dhe qytetarit, që thekson se njerëzit lindin dhe jetojnë me të drejta të barabarta. Në foto po e shohim dokumentet, pra, po e shohim ligjin mbi të drejtat, Bill of Rights, në SBA, në vitin 1776. Ju jepte të drejt qytetarve të ankohen dhe të bëjnë peticion. Dhe në foton e dytë kemi dokumenti kryesor, pra, është deklarata e përgjithshme mbi të drejtat e njeriut, e vitit 1928, e hartuar nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara. Ideja për hartimin e një dokumenti të tillë ishte të ndalonte këto praktika të diskriminimit dhe gjenocidit mbi popullin që ndodhen me mbarimin e luftës së dytë botërore, pasi që pati shumë shkelje të mëdha. Shtrohet pyetja, çfarë janë të drejtat e njeriut? Të drejtat e njeriut janë koncept shumë i përgjithshëm. Ato kanë të bëjnë me të gjithë njerëzit në rrozullin tokësor, pa marë parasysh gjinin, racën, fen, kombin, shtresën e tjerë. E drejta themelore është e drejta për jetë. Të gjithë ne, që kur lindim, kemi të drejta dhe liritë të caktuara. Me gjithë se jemi të ndryshëm, të drejta tona janë të barabarta dhe duhet të respektohen nga të gjithë dhe për të gjithë. Të drejtat e njeriut janë të drejta qenësore, pasi pa to asnjë individ nuk mund të jetoj si qenje njerëzore. Shkallën më të lartë të garantimit të të drejtave të njeriut e gjejmë në vendet demokratike, ndërsa atë më të ulët e në vendet jo demokratike. Të drejtat e njeriut dhe liritë e njeriut garantohen nëpërmjet ligjeve të mbrendshme të një vendi. Disa nga të drejtat themelore të njeriut. E drejta për jetë, e drejta për të pasur emër dhe adhe, e drejta dhe liria mendimit dhe besimit fetar. Në foto po e shohim e drejta për të pasur një familje. Në foto po e shohim e drejtën për të arsimuar, pra e drejtë për të arsimuar. Dhe e drejta për kujdes shëndetësor dhe shërbime shoqërore. Llojet e të drejtave të njeriut. Të drejtat individuale, personale, përbëjnë thelbin e të drejtave të njeriut, me që mbrojnë jetën e njeriut nga ndërhyrja e shtetit, si dhe sigurojnë pa prekshmërinë e dinjitetit
njerëzor. Në foto e kemi e drejta për jetë, pra është e lindur bashkë me njeriu. Kjo drejtë shërben si kusht elementar për të drejtat tjera. Në foton tjetër e kemi e drejta për familje. Çdo kush ka të drejtë të ketë një shtëpi ku të jetoj dhe një familje. Dhe fotoja tjetër e kemi e drejta e shprejhjes së lirë. Për shembull, nëse te klasës së 6 kanë të drejtë ta bëjnë zgjedhjen e një lënde zgjedhore. E drejta qytetare, civile dhe politike. Përveç të drejtave dhe lirive individuale, një individ ka dhe të drejtat politike qytetare. Këto të drejta kanë për qëllim garantimin e pjesëmarrjes së lirë të secilit në jetën politike të shoqërisë ku jeton. E drejta sociale dhe ekonomike, shoqërore. Kanë për qëllim sigurimin e të mirave materiale, gjërave më të nevojshme për jetesën e njeriut, arsimimin, kushtet për zhvillim të gjithashëm. Këtu hynë edhe të drejtat për punë, për kujdesje shëndetësore dhe të grave shtatzan. Të drejtat e brezit të tretë. Të drejtat e brezit të tretë janë të drejta për zhvillim dhe të drejtat e mjedisit. Qëllimi i tyre është mbrojtja natyrës, duke pasur parasysh që brezat që vijnë duhet të trashëgojnë një mjedis të pastër e të shëndetshëm. Kjo duhet të jetë detyrim i të gjithëve, pasi përveç se mendojmë për të sotmen, duhet të mendojmë edhe për brezat e ardhshme në të ardhmen. Miru pafshim në orën e ardhshme.